Takohemi përsëri bashkë në prezantimin e një tjetër projekti nga Orion Construction. River Residence, era e re e stilit urban. Arkitektura moderne, hapësirat e gjelbra, distanca nga rrugët kryesore dhe statusi i rezidencës janë element që bëjnë diferencën. River Residence ofron ekspozim maksimal, teknologjia avancuar, zona të gjelbra dhe mjedise rekreative, infrastrukture plot rrugore edhe me ndriçim, mundësi parkimi me 2 kate nën tokë, aksesi menjëhershëm në bulevard dhe në oborin e brendshëm të rezidencës. Ndodhet në një nga zonat kryesore të kryeqytetit, buz bulevardit Migjeni dhe bulevardit Jean d'Arc, ka akses të menjëhershëm në unazën e madhe dhe të vogël të qytetit. Kjo zonë ka një potencial të jashtëzakonshëm zhvillimi. River Residence, era e re e stilit urban. Përshëndetje shikues të televizionit Alb UK TV, mirë se po takohemi së bashku në emisionin Biseda në Londër. Kësaj radhe, përmes Skype-it, kemi të ftuar një veprimtar i cili jeton në Gjermani. Ai është nga komuna e Pejës, mirë po për shkak të regjimit të Serbisë të asaj kohe, ai u largua nga Kosova dhe ka migruar në Gjermani. Më pastaj, ai u kyç në Lëvizjen Popullore të Kosovës, parti kjo që themeloi edhe ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Un kam kënaqësinë të prezantoj zotin Regj Iberdemaj. Përshëndetje, zoti Iberdemaj, faleminderit që gjete kohë të jesh në televizionin Alb UK TV këtu në Londër. Faleminderit, përshëndetje për ju redaksin, për ty personalisht dhe shikuesit e juaj. Faleminderit gjithashtu. Zoti Iberdemaj, më kisha dashur të fillojmë pak nga jo kohë që juve ju është dashur të leni Kosovën, për shkak që keni qenë edhe i burgosur politik dhe të largoni nga Kosova. Na flisni pak për atë periudhë, si keni përjetuar? Situata në Kosovë, pavarësisht se nga viti 74, filloi Kosova morë një autonomi kulturore, ta themi ma shumë, sësa që ishte politike dhe juridike në kuptimin klasik. Dhe në fund viteve 70-ta, për një rrëdhë vogët njerëzish që ishin në rrëdhoj të nxarjeve, ishte një levizje brëndshme, një qetësi parastuhis, ku populli kishte filluar një ngritje, shumë njerëz ishin shkolluar, por kishin ndodhë dhe, si thashtë, autonomia politike në ish Jugoslavi. Paralel me këtë kishin vazhduar njerëzit të rezistojnë, ata që kishin qenë marë ngritur intelektualisht dhe kishin bërë studime serioze se çfarë u arrit, kishin ndodhë dhe burgosjet, qoftë më herët të Mehmet Ajrizit me shokët Kadri Osmanit, pastaj të Bacës Sadem, dhe fundi viteve 80-ta ishte një varloj, si që thashtë, heshtje parastuhije. Ne në atë ko ishim gjimnazist, në gjimnazin e Pejës, dhe naturisë si rini që është pak ma agresive në kuptimin, nuk i mendon gjerat shumë dhe filluam të mendojmë pse kjo, pse ajo, dhe ndodhën demonstratat e vitit 81. Me demonstratat e vitit 81 ndryshoj çdo gjë në Kosovë, por edhe të njerëzit. Shumë njerëz pasaj filluan mu aktivizu, si rridhoj atyre edhe unë me shok filluam mu organizu, se atë shtroj një dilemë shumë e thjesht çka të bëjmë. Në më thënë, rinia ishte shumë evulive dhe çfarë bëjmë në atë kohë ishte edhe pse rreziqet ishin njerëz zakonisht të mëdha nga sot për rinin e sotit shumë pa paramenduar me shkru parola, me shku në burg për atë punë, me shpërnda trakte, por ajo ishte ajo çka ishte domosdoshmja dhe kështu filluam edhe ne me shok. Në Pej nuk u mbajtën demonstrata, nuk arritëm të mbajmë në vitin 1981, pavarësisht përpjekjeve që bëmë, por në vitin, në fillim vitin në mars të vitin 1983, bëmë një akcion njerëzakonisht mall, bëmë dhe përpjekje për të organizuar demonstrata dhe organizuam grupin me disa shok. Pavarësisht faktit se kishim marrë, ne shkuam, ishim maturanta,
Me shkurje në ushtri kishim një vendim organizatës se në ushtri të regohemi të kujdesshëm. Me që kishim mbledhur informacione se sigurimi ushtarak të çdo shqiptare dyshonte. Prap se prap nuk kemi arrit as pas 40 vitesh ta shohim se çfarë ndodhi. Megjithatë, organet ushtarake na zbuluan dhe mu dhe shumë shok të tjerë, edhe pse ishim në vendet e ndryshme na para Burgosën dhe i filluan hetimet. Ndaj me e zate një muaj dit, dhe kisha mendimin se nuk jemi zbuluar të gjithë, por ata kishim pas një strategi tjetër, se unë kam qenë në Gjermani, që nga viti 76, me që familjen i kam pas në Gjermani, dhe mu më kanë dyshuar si një njeri që kam luajt roli në lidhje mbajtjeve nga veprimtarë që vepronin kryesisht në Gjermani dhe në Kosovë, dhe duke shpresuar se do gjanin ndonjë lidhje, nuk na burgosën me njëherë, se ishte praktika ata që i zbulonin ushtri, po a ditë që vinim në Kosovë, na burgosnin. Kurse grupin tim bën për jashtim, dhe na lanë të lirë 2 muaj deri ka nëntori, fillim nëntori. Po unë atë periudhë kisha shok, ishim të organizuar, kisha mundësi të delja në Shqipëri apo në Prendim. Dhe vendosëm të dalë në Prendim, kështu që dola në Prendim në 7 të vitit 83. Dhe kjo ishte arsyeja, shok të denuan me 4 vite burg shok të grupit, qka plus minus që aty pare edhe unë do pësoja një denim të tilë, ndoshta me të lartë me që në janar pas denimit të shokve të grupit tim, në qeshor të vitit 85 u denua dhe një grup nga PEA ku doli se unë kam qenë edhe lidhje e këtyre dy grupeve, që i bje se do të fillonin prap hetime dhe do të mërrit e i denimi. Dhe i kisha të mundësi dhe dola jashtë. Mirë po, ju pasi që shkuat në Gjermani, u këqët në partinë Lëvizja Popullore e Kosovës. Dola, në Gjermani fillimisht, Lëvizja Popullore e Kosovës nuk ishte fort e organizuar për shkak të rrethanave, se kishte sidomos pak patosh në çmoj rolin jashtëzakonisht madh të mergimtarëve, shumica kishin dalë marsim të ultë, pa përvojë organizative, megjithatë Lëvizja funksiononte në Evropë, por jo mirë organizuar, kështu se që atë vitit 84 85 kryesisht dhe më shumë në vitin 86 erdhin te ideja të shkojmë në një mbledhje të përgjithshme e Televizisë Popullore të Kosovës, aty u angazhova unë. Por çfarë ka qenë roli kë që juaj? Unë pasaj në mbledhjen e parë përgjithshme në vitin 1987 jam zgjedhur antar i Këshillit të Përgjithshëm si shumë i ri, si 22 vjeçar dhe kam përfaqësuar rrethin e Nürnbergut ku atëherë veproja. Por ndërko, nga 84-shi deri në 87-shin, kisha marrë pjesë në aktivitetet Lëvizjes që në atë kohë ishin kryesisht të demonstrata dhe raun do një tubim informativ, kontaktet me të huj dhe njëja veprimtarë, fillova të zgjeroj dhe të njëf rrethin e veprimtarve, por ishte kua kur veprimtaria Lëvizjes Popullore të Kosovës ishte shumë e përqendruar në Republikën e Nërajnë-Vestfalenit, kryesisht rreth klubit Emin Duraku dhe aktiviteti zhvilloi më shumë aty. Kurse këto zona tjera të Gjermanisë kishin disa qendra, Berlini, Hamburgu, u bë dhe Nürnbergu, Müncheni, Stuttgarti, por jo nuk e kishin nivelin e klubit Emin Duraku dhe të një shokëve tanë që vepronin aty Ibrahim Kelmendi, Mamet Kelmendi, Latif Përvetica, Jahir Preku, Isel Shani, Gani Nua, Syl Nua, Mamet Kelmendi, Sadri Gashi, ju kërkoj falje gjithë nëse kam bërë dikon pa përmend se janë i veprimtar shumë dhe ata ishin shembull për ne në territore tjera dhe me që u përcaktuam i zovëm organet të reja, i zovëm delegatet, dham kontributin tonë në program, në projekt, program, projekt Satut, dhe nga mbledhja përgjithshme dolëm me një program të parin të aprovuar nga gjithë antarët e LPK-s, me një këshill përgjithshëm, me një kryesi dhe vazhduam aktivitetin dhe mbledhja shmajt me 34 korrik të vitit 1987 në Zvicër.
Ku ka Mirpo, qenë të përfaqësuar? si organizojshë dhe cili ka qenë zëri i kësaj partie në atë kohë? Shri, ne atë ku, ne kemi pas 3-4 objektiva kryesor, ka pas edhe atëherë ide, ndoshta kanë qenë individuale, se të gjitha organizimet ilegale, deri te demonstratat të thenishit, kanë qenë me idenë se duhet luftojmë drejt për drejt për shirimin e trojeve tona dhe bashkimin e tyre me Shqipëri. Demonstratat e vitit 80 nxorën pa kërkesën në Kosova Republikë që një farforme aprovuam të gjithë, por të cilës duhet të i bashkonim territoret shqiptare në ish Jugoslavi, Maqedoni, Maltezi dhe Serbin Jugore. Kështu që një atë ere kryesisht veprimtaria zhvilloj me rritje në antarve, pra gjetje në bashkëmendimtarve që nuk ishte e letë edhe jashtë në Kosovë, po se po ishte shumë e vështirë, pastaj demonstratat, protestat, tubime me bashkëdhëtarë qoftë në rrethe më vogla ose më gjera, dhe informime opinionit botëror, qoftë Amnistinë Internacionale, qoftë shoqatat për popujt rrezikum, dhe bëhesh përpjekje që edhe ajo lami ishte jashtëzakonisht e vështirë atëherë, se Jugoslavia kishte një pozitë ndërkombëtare dhe kishte një bilen në Gjermani shikoj me një sy shumë pozitiv, sa që duhej shumë punë që shpjegonim Gjermanve se pse ne domë Republikë dhe nuk na mjafton autonomia. Këto kanë qenë kryesisht ato veprimtari të cilat janë zhvilluar në Evropë. Kurse në Kosovë kanë vepruar në ilegalitet, shoktan dhe atje kanë pas rritjen e numrit të antarve që ka qenë thash vështirë se duhet ishin njerëz të besuar, njerëz që mbani fjalën, njerëz të sakrificës, shpëndarjen e trakteve, verjen e lidhjeve në mes veti që ka qenë një ide qysh të themelimi i lëvizjes, se ka pas shumë grupe dhe ato kanë arrit shumë i ca grupeve të përfaqësojnë programin politik të lëvizjes popullore të Kosovës. Mirë po, Lëvizja Popullore e Kosovës mori përsi për edhe organizimin e luftës çlirimtare për Kosovën. Si është organizuar e gjithë kjo? Deri tek formimi e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Me rritjen e rezistencës dhe sidomos me rëmjen e sistemit politik në Jugosllavi me ndryshimin në Evropën Lindore, ku fatmesisht edhe ata që të cilët na kishin burgos, na kishin torturuar, na kishin vrarë, u kthyn dhe u bën pjesë e lidhjes, kryesisht e lidhjes demokratike të Kosovës. Lëvizja Popullore e Kosovës qëndroi atëherë. Kishte pak amendje të ndonjë aktivist se duhet bëhem me një parti legale, por shumica dominoi që ne duhet vazhdojmë punën e mbështet dhe duhet të marrëm vendim për organizimin e lëvizjes popullore të Kosovës dhe të njësive të armatosura. Sidomos rrethet, disa rrethe që dallohen në Kosovë në atë kohë, por edhe shumë veprimtar që vepronin në Evropë, ishin të mendimit se ne duhet kalojmë tani në shpallën, pasi që kuvendi ishë kuvendi Kosovës, shpallëja Republikën, duhet të qirojmë, se nërëshë nuk nërtojtë shteti. U daluan, sidomos rrethi prekazit, në kryu me Adem Jasharin, Ilas Kodrën, Sami Lushtakun, Sajt Jasharin, Ramiz Ladrovcin dhe të tjerë, pasaj rrethi Lapit, djetë salja jeti qysh në vitin 89, bije qeta Lapit, rrethi Lapit, nga Duga Gjini, qoftë pjesa ku kanë vepruar Ramush Haradini me Daje me këta, Ardjan Krasniqi, Qerim Kirmendi, pra, brenda strukturës tonë u krijuan dhe ata njerëz pasaj filluan, mi po vendimi, në vitin 1991, u mbajtë mbledhja e tretë e përgjithshme për herë të parë e mbartëm në Prishtinë, në Ujmerë, në shpinë e Sadrëshales, që ishte suksesshme në kuptimin e organizimin, në kuptimin e zgjedhjeve të organeve, por që çalojnë kuptimin e qartësisë politike për të kaluar në aksionet çlirimtare, se kishte amendje mave. Unë di si ka qenë 89 ishi në Kosovë, me që në mars të vitit 91, pa vendim organizate, por me aprovim gojor dhe dinin që përshkoj, unë isha në Kosovë, takova njerëzit përgjithë që i kishim në Kosovë dhe që ndrova një mujdit në mars të vitit 1991. Ishte njerëzit ishin në ufëri, ishte paparmenduar se na erdhe Republika, prandaj mirë po ne vazhduam dhe në mbledhjen e tretë pati pak qalime, dhe psuam pak rënje, shumë aktivist me nam në kaluan LDK, dhe
me gjitha përpjekjet e përbashkëta në fillim të vitit 93 mbahet mbledhja konsultative në Kollare, organizohet grupi i organizimit dhe arrim që në kodrën e trimave në shtëpinë e Fatmir Brashorit ta mbahet mbledhjen e katërt të përgjithshëm, e cila e zyrtarizon me vendim aksionet qirimtare, kurse këshilli përgjithshëm dhe dega jashtë vendit, kryesisht kryesia nëpërmes të sektoreve që i kishte, qoftë sektorin ushtarak, diplomatik, politik, i qetën binar dhe nxjerrë vendime dhe fillon me punën konkrete, deri te emërtimi i UÇK-s dhe krejt. Pastaj fillohet brenda Lëvizjes Popullore të Kosovës, dhe të dhe një, të themi, kushtimisht, me mendimin pozitiv një filtrimi rallëve që jo se cili antari LPK-s në fazën e parë në Kosovë bëhet automatikisht edhe antari UÇK-s. Por zgjidhen ata matë vendosmit, matë forcumit, kryesisht edhe këta që shkojnë në Shqipëri dhe ushtrojnë. Se dihet tashmë filli se në vitin 91, dy herë ka qenë delegacionet e LPK-s të Ramiz Alia, por edhe Ibrahim Rugova, ka pas një takim dhe Ramiz Alia në atë kohë të akordohet të ushtrojnë grupet e para. Dhe ushtrojnë vitin 91 dy grupe, ku ka pas edhe antarë televizijës popullore të Kosovës, nuk është sekret të them se edhe vetë Adem Jashari ka qenë antarë i këshillit popullor fillimisht të Skenderajt, pastaj antarë i këshillit rrethit të Drenicës, edhe Islas Kodra dhe gjithë këta djem. Dhe pastaj vazhdojnë hapa tjerë si thash financimi. Bartë i armeve në Kosovë kishte filluar më herët, se ne kemi në këtë kohë në adenohet një vëprimtar, jesë dhe kënë ishti ma, Valjere Shoni. Nga cili vit kishte filluar bartë i armeve në Kosovë? Ka filluar bartë i armeve që nga viti 89, se brenda aktivizve televizis popullore të Kosovë, gjithmonë ka egzistu bindja, sidomos bile ata që kanë qenë një në burg, se nuk e vlen bara që ranë, pa rezistencë mjë dorzu. Ne kemi Recep Mala në Iberisha vritën në Prishtinë, pastaj vritët pak muaj mas tëne Bajram Bahtiri nuk pranon dorzimin, a vritën gjatë kësaj kohë dhe dy njerëz. Jashtë zakonisht të fortë, qoftë Gjemal Iberisha nga torturat në Prizren, Gjemal Blau Kanpej, pra ishte kristalizuar brenda antarëve të LPK-s dhe kishte filluar me gjitha mundësit, por mundësit materiale ishin jashtëzakonisht përveç transportimi, por mundësit materiale ishin jashtëzakonisht vogla, ishin pak njerëz që kontribonin në fondin, dhe bëshin përpjekje që veprimtarët, bile veprimtarët e LPK-s të armatosen. Dhe fillon në njërë matë organizuar, ka dhe mërgjimtar tjerë që më vjen këtë se përshkak që nuk kam qenë sektorin në ushtarak, unë për në atë sektorin diplomatik, nuk i di të gjithë, por e di që Aliel Shanin në kanë zonë italian në Trieste, tuj në Sloveni, pas disa transportimeve që i kisha banë Kosovë të armatimit dhe e Burgosin dhe e dënojnë italian, kam bajtë burgë në Itali, pasaj Ahmet Haxhiu dhe të tjerë, pra ka qenë një loj përpjekje vazhdueshme, dhe vetë lufta qirimtare, është një luft qirimtare se njerëzit luftën qirimtare përceptojnë 98-99, jo nuk është atë lufta qirimtare, asë fillimi, në barimi është 99, por fillime shumë maherë të njerëzit që kanë menduar për para, ka pas, edhe që nga lufta e dytë botërore në Kosovë, ka pas njerëz të cilit kanë menduar se duhet vetëm armatim të qirohen, por rrethonat e tila politike, prenda Jugoslavisë, po dhe ndërkombëtare kanë qenë tila që ne nuk kemi arrit maherë, por Lëvizja me vendimet politike, me njerëzit që i ka pas duhet me gati shmerin e tyre për kryrë aksione për të marë përgjithsinë dhe të një vje deri të fillimi luftës shërimtare me 4-5 mars. Mirë po, roli juaj diplomatik në kuadrë të Partisë Lëvizja Popullore Kosovës, si u zhvillojte? Ne kemi pas një takordim të brendshëm, tani është një vendim politik cilin nga kjo perspektiv mune shëshiti menda ka qeni drejti apo jo, unë ka qeni vendim të cilë në unë e kam brojt me fanatizem, që ne në Evropë dhe para shqiptarve nuk jemi paracit që jemi LPK-ja u UÇK-ja, për arsye taktike se sparit në vendet përëndimore nuk do të në lejonin të veprojmë,
por duke u paraqitur se ne jemi lëvizja popullore e Kosovës në Evropë që kemi nëpërmes shokëve tanë në Kosovë kemi lidhje me UÇK-n në Kosovë. Kjo na ka dhënë hapësirë dhe teren. Me kalimin e kohës ka pas raste ku unë jam paraqit në takime diplomatike qoftë me diplomat gjerman ose austriak drejt për drejt që praktikisht ne jemi dhe kjo na ka leju me punu. Çfarë kemi punuar ne në sektorin diplomatik, sikur shok tjerë të sektoreve të kryesisë që i kanë pas punën, kanë pas me cilët kemi bërë përpjekje të marrim kontakte me diplomat, me politikan, me qeveri dhe t'ju shpjegojmë se në qoftë se nuk ndalet Serbia, lufta do të kaloj nga Bosnia në Kosovë. Duhet zënë se ka pas njerëz që kanë mirëprit, por ti e di se vendet perëndimore vazhdimisht nëse argumenton mirë nuk mund me të thonë mos u sqiro. Por jo me bisedime, jo këne, jo anej, dhe duhet thënë se ne patëm arrit sukses jashtëzakonisht madh qysh në vitin 96, me ndërmjetësimin e një shokut bashkëvëmëtarit tim Begzat Gashi, arritëm të takojmë këshilltarin kryesor të Kolit në vitin 96, me të cilin në takuam Begzat Gashi unë dhe profesori i nderuar Hasan Ukaxha, dhe është çudi se ai njeri na dha shumë kurajo. Në fakt, ai tha se ju filloni luftën në Kosovë dhe kur filloni luftën në Kosovë do bisedoj me ju për pavarësi. Përndryshe do të mbeti në Serbi. Pastaj me Gjelbertit në Austri kemi pas lidhje jashtëzakonisht mira që i ka marrë Gjevat Gjemali, në Londër kemi pas plorat se i diun, këtu në Gjermani kemi vëpruar Ibrahim Kilmendi, Sabri Kiçmari, unë Mohamed Kilmendi, në Zvicër, Bardhul Mamuti, po dhe Emrushi, në Emrë Gjemali, por edhe shokët e tjerë, kemi pas një vëprimtar jashtëzakonisht që ka bërë punë të madhe në Norvegji, në Frejleka, pastaj në Fronë, Gjevat Bislimi, dhe kështu që pastaj ka qenë e dyta prezentimi në përmjes mjetët e informimit, që pa të marrit të në dha në apsirë televizioni Zvicran, Belg, Suedez, BBC-a, emisioni radios në gjuhën Shqipe në janar vitit 98, ku në dhash një intervist. Para protestave fillum të mbajnë konferenca për shtyp për gazetarë, dhe gjitha këto ishin ajo që ka quhej puna jonë me opinionin ndërkombëtar. Pastaj kanë qenë te Marie Louise, që ka qenë atër një senatore belge, kanë qenë delegacioni e PKS, edhe të ta, me organet, me politikanë të ndryshëm këtu të Gjermanisë, nga nivelli ullë, dhe në nivellin e lartë, ose në vendet tjera kemi mbajtë kontakte, për t'ju të rëguar se në qoftë se nuk ndalot Serbia, do t'ketë luft, dhe për të rëguar dhe ndërshmerin tonë se ne i vetëmi kompromis që do të pranojmë është pavarësia Kosovës. Mirë po atëherë pas shlirimit Kosovës në vitin 1999, në mbledhjen e përgjithshme LPK-ja vendosë për vazhdimësin e aktiviteteve në një parti të quajtur Partia Demokratike e Kosovës. Mirë, po disa aktivist nuk u inkuadrua në partin të re dhe mbetën pjesë e levizjes popullore, vazhduan një pjesë ndamas. Si erdhi te kjo, zoti i Bërdemaj, dhe ku mbetën ata njerëz të cilët kanë në krye televizjes popullore të Kosovës, dhe më pastaj du një elit krejt tjetër politike pas shlirimit luftës? Ne kemi pas përcaktuar në program dhe me statut Televizis Populore të Kosovë se ne do luftojmë për shlirimin e Republikës së Kosovës dhe dviseve të saj dhe pas shlirimit do të marrim kuvendin e përgjithshëm ledhën e përgjithshme si që kemi quajtë në, ku do të marrim vendim për orientimin programor politik-ekonomik të organizatës. Atër dominante ideja të një grupi shokve se duhet të kalojmë në një parti politike për shtatëm rrethanave me që konsideroj se Kosova është shiru, kurse një pjesë
shumë e mirë, tjerë mendonim se duhet vazhdojmë luften atë sa mund të arrim, qovë për shemë me dvezhën për janavc, dhe ne Macedoni. Pjesa cila u të akordua se, ose u vetë mjaftua ma ato që ka rriti Kosova, kaluan qoftë ata që kaluan në partinë, që më vonë mori emrin Partia Demokratike e Kosovës, ku ishin një pjesë e drejtorisë politike, qoftë ata që kaluan më vonë Alliance, kurse ne, nga, nëse marrë një shembull nga ish kryesia e mandatit tim të LPK-s, ne gjashtë vazhduam veprimtarinë jashtë Partisë Demokratike të Kosovës, kurse tre vazhduan me Partinë Demokratike të Kosovës. Nga këshilli përgjithshëm ballashtu u përcaktuan njerëzit vullnetarisht. Unë për vete isha që të vazhdojmë Lëvizjen Popullore të Kosovës, me shok tjerë dhe vazhduam ne Lëvizjen Popullore të Kosovës nga kuvendi i Prizrenit, sigurisht jo me ato mundësi që i kishim pas para luftes, se ishin kuadrot që u ndanë nga Lëvizja, dhe ndihmuam dhe filluam organizimin e luftës fillimisht në Medveç për Shevë dhe Bujanovc, më vonë dhe në Maqedoni, dhe do të thënë se në Medveç për Shevë dhe Bujanovc se ende nuk është pozita e zakonisht e vështirë, nuk janë dhënë shumë rezultate nga jo luftë, kurse në Maqedoni ka një përmirësim jashtëzakonisht e dukshëm të pozitës së tyre. Dhe kështu kjo pjesa vazhduam. Këta pastaj që dulën në PDK ose si figura qendrore të gjithë kanë pas funksione brenda ish Lëvizjes Popullore të Kosovës, qoftë në anëtar këshill të përgjithshëm ose të sektorit ushtarak ose logjistik ose në këshillin e përgjithshëm, por nuk kanë qenë pak pe tyre kanë qenë që kanë qenë në vendimarrje të Lëvizjes Popullore të Kosovës. Ata që kanë pas peshë në vendimarrjen politike, të gjithë kanë vazhduar. Ka ndoshta dy-tre raste që kanë ndërprerë veprimtarinë krejt, por kështu. Tani rrethonat ishin të tilla atëherë, të cilat kishte eufori, mos harro se ishte një ndryshim jashtëzakonisht i madh, pavarësisht humbjet njerëzore, se materialet kompenzohen ma lehtë, por pavarësisht humbjeve të mëdha njerëzore që psun familje të tëra, individ që u preken, ishte një rezultat me hyrje në NATO, Serbia, spakut uniforma ushtarake policore u dëbua nga Serbia, por mbeten ato strukturat që veprojnë në hije të sigurimeve serbe të cilat janë fatkeqësisht aktive dhe sot në Kosovë. Dhe rrethonat politike ishin të tilla që ishin dy rrugë ose të ndërprejnë krejt, të përshtatemi rrethona pluraliste si shok tjerë, dhe ne të gjithë që nuk ishim të ati mendimi, vazhduam, pas taj mbetet historisë të vlerësoj, a kemi pas drejta, s'kemi pas. Mirë po, zoti Bërdimaj, me qenë se keni dhe një kontribut të jashtë zakonshëm për shlirimin e Kosovës, pas më të viteve Kosova shtet, si e sheni ju Kosovën ka këndvështrimi juaj? Shqip, unë ka elemente pozitive që i janë bo. Me gjitha duhet parë... A është kjo Kosovë që ju e keni mendu në atë po gjatë kontributit juaj? Ja, kjo është larga saj Kosovë që i kam menduar se cili. Në Kosovë spakut ne që jemi angazhuar, por duhet parë se ne nuk arritëm një pjesë e madhe e popullsisë, por edhe partia politike fatkeqësisht nuk përkrahet projektin shërbimtar. Lëvizja deri me fillimin deri te aksionet e hapura të armatosur, ta quajmë kushtimisht luftë frontale të UÇK-s, ishte vetëm në përkrahjen e UÇK-s. Ishte vetëm. Ishim ne vetëm na luftonin deri me termat matëshë, nuk jepnin mjetë materiale, nuk ndimonin, bënin pengesa, këtu fillonaj. Pastaj edhe me marveshën e Rambujes, e cila nuk umbajt për të dënuar Serbia si agresore që kishte bërë edhe gjenocid, por e kishte karakterin e ndaljes së luftës. Me atë vazhdë edhe ke marveshja Atisarit, Kosovës ju buan pengesat të mëdha, doli me në hendikepuar. Pra ndajte gjitha këto, shtoja kësaj, që një kategorie madhe njëzve
Tash, edhe ajo është çështja analizash, mungojnë fakte, e bën me qëllim gabimet, i bën nga mosdija, i bën nga lakmia, dhe Kosova u pasi treg, si plashk tregu, kusht mon sa ma shumë me privatizu, me shkatru, dhe u arrit një gjë e cila është shumë e dëmshme për vendin që për herë parë në historinë e Kosovës, shqiptarë kanë vrituar dhunë, kanë rezistuar dhunë, janë ndarë me familje, kanë vrek malë për atë, kanë vrek familja me malë për të mërguarin, dhe dëshira me lëshu Kosovën ka qenë minimale. Kurse sot, nga ky minimalizëm, ne kemi sot një opinion i cili të djek, dhe zemra djek, kur dëgjo, famë gjdoj dyti që ullësh takon Prishtinë, Kosovë, me që 3 vitet e funit unë rima shumë atje, se cili thot, ku të mund siguroj diçka edhe tiku. Pra, u ndryshum të raportet dhe kjo nuk është Kosova që ka luftuar zbrezat asun. Mirë po, në shumë raste edhe në përemisionet të ndryshme në përvjetore të pavarësis të Kosovës, po thuaj se LPK-ja nuk përmendet askon, përmendet vetëm UÇK-ja. Dhe ju, si njerëzit e parë të kësaj partije, si e vlerësoni, si e mendoni këtë? Shif, ne edhe atëherë dhe sot jemi pakica, është duhet kuptuar shumë drejt. Pakica ka qenë me përqindje sociolog, ka qenë mirë të bëjnë analiza politolog, historian, dhe do të skuqemi si shqiptarë sa përqindja vogël e njerëzve ka qenë që kanë marrë pjesë në luftë. Prandaj, të gjitha programet politike edhe partia, do shta bën pak përjashtim partia Unikombit dhe parlamentarja, përndryshe të gjitha ato që ka u krejua në skenë politike të Kosovës dhe të Shqipërisë, fatkesirë, dhe në Maqedoni, të gjitha mendonin se do të nadhoron dikush lirinë. Prandaj, njerëzit kanë problem të pranojnë në realitet historik se programi politik i LPK-s, UÇK-s i ka mundur gjitha programet politike. Dhe këtu duhet me pas në një demokratizim të branqëm klasa politike që se ka që me qene gatshëm me thonë zelësit e mi, se në mënë asë kur së më mplet në emërt populli, por zelësit e mi, këto vendime politike që i kemë brojt kanë qenë gabim. Por asë kush nuk e thotë. Prandaj në Kosovë e do në UÇK-n pa LPK-n. Dhe ajo nuk funksionon. Ajo i bie ta marrë me një shembull popullor se më duket shumë interesant. Një jetim që është rrit pa baba dhe është bërë i mirë, ka vënë rezultate të gjithë kanë qeftë dhe i thonë djali jep. Në momentin që thonë nalëmër se këta kanë jetu ndarë, po baba i ti është kë, atëherë të gjithë largohen dhe fillojnë me shohë. Dhe kjo është problemi i shoqërisë sonë, edhe historiant janë të hezitu, ne trajtimin e problemeve. Ne jemi mundu si shoqëri Levizja në përmes seminareve që imbajmë që disa vite, edhe këtë vitot majmë njenin, por hezitojnë të vinë edhe ne dhe tjapin kontributin e vetë si shkencëtar aty. Pastaj do të kuptuar se ne kemi ndërtuar një fatkeqësisht, tu qenë kriza madhe ekonomike, është nërtuar një shëshri klienteliste, ku njerëzit ka nevoj për njeriun. Dhe mërme men njeriu, që në momentin që angazhot në partin politike të zonë, nuk angazhot si kuader, si jeti gazetare që do t'japsh kontributin e vit të vëtuj, për shemëll të ligjet e gazetaris, ose të ligjet e fjallës e lirë, por njeriu angazhot që nga fillimi, se në përmes partijës siguron një vend punët, siguron një mirëqenje sociale. Dhe tani, ajtë do shta dhe din, ka historian që e din të vërtetën, por ka të ndezë bërtu dhe skate, ose të punon një punë matë mirë, ose që po dionë, dhe heshti njerëzit, kështë që është një periudhë për mendimin tim kalimtare, ka një kategori e re që i kom takuar historian të ri, qofë Shqipëri, qovë Macedoni, qovë Kosovë, që kanë filluar të thonë të vërtetë. Si kjo shumë e thjeshtë, janë mledhe në të nishës, nuk kemi arrit me bëtë 100% si kemi menduar, në mledhe në të treshit, janë vu konjunkturat politike, janë njerëzit që janë caktuar në për sektore, janë njësit e para të UÇK-s që kanë filluar
nëse marrim manipulimin që bëhet me Adem Jasharin. Është në arrivën e Lëvizjes Popullore të Kosovës ekziston proces verbal i Këshillit Popullor të LPK-s të Skënderajt. Nga viti 1985, ku Adem Jashari ka qenë pjesë e tij. Dhe s'është dalë kur. Përkundrazi ka bërë presion shumë brenda strukturave të LPK-s që dalim shumë më herët me aksionet armatosura, se dihet që në krye disa aksione nga antarët e LPK-s kryesisht, para se me më formu me vendim zyrtar. LPK-ja, në mbledhjen e përgjithshme. Dhe kur është marrë, janë marrë të gjitha aksionet mi veti. Pra ekzistojnë njerëzit, ekzistojnë të gjitha. Ana tjetër, Femila Drovci, Ilas Kodra, Samil Ushtaku, Imri Ilazi, Shukri Buja, Adem Grabovc, të gjithë, Hashimi, Hashim Taci, Kadria, Ramushi, të gjithë kanë qenë antarë televizis popullore të Kosovës. Prandaj nuk është diçka diskutabile këtu. Kanë kryer detyra ushtarake brenda mekanizmit. Dhe po unë mendoj që do të jetë e kalume, se vinë gjenerata të reja që gjykojnë me gjatë ftofci. Jo, do të ngrini zërin për këtë. Shif, unë vazhdimisht jap shpjegime për këto, qoftë rrethet të ngushta, në televizionin e Kosovë nuk kam dalë, me që nuk më ka thirë kush dhe unë nuk jam një njeri që nga rendi mas tyre me dalë, por kam basë disa emisioni, Emër Gjemali, Gafurel Shani, Gjevat Bislimi, Ibrahim Kelmendi, Gjavet Haliti, kush ka qenë ma, Muhammed Kelmendi ishtë në kryetari, Ali Ahmeti ka dhënë disa intervista, ka spjeguar. Tani së mundi të zonë për rrethin e Skënderajt ka dalë, ka dhënë një intervist jashtëzakonisht mirë, Jakup Nora, që ka qenë njerëzit më të afërt të Adem Jashari. Kështu që edhe ato ekzistojnë, por nuk përdoren. Gazetaria në Kosovë, qofta e lumtuese, unë çuditem nga njerë kur i dëgjoj gazetarë që mbajnë emisione dhe thotë këtë se pas kom ditur. E kupton. Kështu që është një luft, media pastaj të nuk janë pavarura, se dirigjohen nga ata që i paguen. Ne si ishve primtar të LPK-s ose si shoqëri Lëvizja, nuk kemi televizion, nuk ka mjetë materiale me mbajt televizion ku do të pasqyroj. Pak ma shumë punë këtë aspekt, se disa ju personalisht a këni arrit me përqel, është televizioni djeli që e mba një veprimtar shumë i mira me Cariq, Qeriqin ish luftari UÇK-s i organizimeve të vitit para të dhe, a i bën përpjekje këto të sqaroj pak ma shumë, kurse televizionet tjera hezitojnë. Mirë bot, me gjithatë të ndalmi dhe pak tek aktualiteti Kosovës, si keni parë marrëveshje në arritur dy ditë më parë në Ohër, pavarësisht që Serbia ka refuzuar të ahelë në nshkrimin, do se Kosova ishte gatshme. Se sheni, zote i Bërdemaj? Shif, unë përmenën pak artisarin, pasaj vinë bisedimet këtu, probleme që ndronë shumë a thellë. Tani, në skenë politike, opozita bën presion mbi Albinin t'ja u heqë, si themi, një patatet nxehtë nga dora, ta aprovon ajo që ka quhet bashkësi qoftë bashkësi komunave serbe, Bozed, Nica, Botash, vet menaxhime, më thënë tash. Problemi që ndron ke bisedimet e panevojshme që fillon pas shpallës së pavarësisë së Kosovës. Sidomos pas vendimit të gjykatës ndërkombëtare drejtësisë, aty është problemi. Dhe kemi dy marrëveshje të cilat do në arrinë në qafë 2011-2013, e 2013-2015. Kjo që ka përbëhet tani, është duke vërë se Serbia shumë kanë ngutë, se fatkecisht kanë ndryshuar raporti forcave geostrategjike, jo vetëm për shkak të luftës në Ukrainë, por bashkësia ndërkombëtare, qoftë BE-ja, qoftë Amerika, janë duke përsëritur një gabim që mund të jetë fatal për Ballkanin. Se
duke shpresuar që Milosevici mjaftohet me Kosovën, sa luftrat dhe sa njerëzit humben në ish Jugoslavi. Por Milosevici nuk e donte vetëm Kosovën, në atë kohë të rrethana, atëherë donte pjesën më të madhe të Kroacisë, Bosnës. Tani, duke menduar se Serbisë pjajapim një pjesë të Kosovës, si do që ti i pet emri? Është shkalla e parë e krijimit të Republikës Serbe të Bosnjës. Prandaj këto dy takimet e fundit, unë i kam parë që është një lloj menaxhimi fjalësh të zbutet që të pranohet më lehtë për opinionin e Kosovës, është lloj fjalësh, janë ato pikat e marrëveshjes, por katër shi e shtatshi nga marrëveshja 28 shkurtit nuk na konvenon. Dhe Serbia, pse nuk e nënshkru, është një lojë e Serbisë, së është duke lupë ma shumë. Serbia është duke lupë ma shumë. Mirë për në qoftë se kemi analizuar që ka pëndodhë, mjaftë mirë pëndodhë një gjë. Këta bashkia ndërkombëtare është akorduar të hiqë pengesat e kapitullit 35 të zhvillimeve të bisedimeve Serbisë me hynë bashkimin evropian. Dhe tolerojnë Serbinë vetëm me një po gojore pa nënshkruar marrëveshjen. Kurse bëhet presion nga Kosova që të krijohet bashkia komunave serbe, dhe unë jam hallin e kam se ne kemi një çorientim politik në Kosovë. Shif, ka kaluar kohë gat, do duhej nga herë të takoheshin udhëhecit politik shqiptar. Kosova nuk është çështje Albin Kurtit, asnjë qeverie, është çështje shqiptare. Shqipëria nuk do të jetë e qetë dhe nuk do të mund zhvillohet me këta shqiptar të ndarë si zojtë të qyqës në për Balkan. Prandaj, ne nuk kemi një politikë, kjo më shqetëson, nacionale, është çështje nacionale, ku du duhej ta kenë qartë dhe kur evropianët ose amerikanët do shkonin në Tiranë, Tetovë, ku do që të shkonin të shqiptar, do të merrnin njëjtin përgjigje. Jo, tu shkon njerëz në sku që ne që rëzo Albin Kurtin, vim, ne në shkryp. Është shumë e rrezikshme. Kam drojen se do të humbim territore, pas gjithë aty në psimeve, vdekjeve, dëmtimeve që i kanë bërë njerëzit, dhe do të humbim në kohën e bisedimeve. Tani ta shojmë sa do të rezistojnë. Atëherë, marveshë janë në vetë pikëshe, nuk parashe njojën reciproke në qandar, ashtu si që ishte zotuar Kryeministri Kurti. Mendonë si Kosova gaboj me këtë marveshje pasi që nuk e parashe njojën, që pranoj të jetë pjesë e kësoj marveshje? Presioni që ishte fatkeqësisht jo vetëm nga forcat e jashtme, por presioni ishte shumë i madh edhe nga partitë opozitare në Kosovë që e detyr që kryeministri bëri këtë lëshim. Por shqetësuese, si thash për përsëris edhe njerë, është se ka deklarata të cilët e ndihen keq pse është bombarduar Serbia. Se përmenin fare gjenocidin që ka bërë Serbia në Kosovë. Ka ndryshuar qëndrimi shumë vendeve edhe në Amerikë ndaj Serbisë gjenocidale. Dhe këtu Serbia në përmes lobizmit, në përmes shteteve që përkrojnë, ka rrit të alargoj qështjën e njohjes dhe ne shojmë se këta 5 mujtë, 6 mujtë e fundit gjithni e ma pak nga diplomatet të huaj përmenet qështja njohjes, përmenet për cip të azit që do të ketë si rezultat njohjen përfunimtare. Kështu që Kur shkon në bisedime, dhe kur jep luhatjet e para në diplomaci është jashtëzakonisht e rrezikshme. Jashtëzakonisht e rrezikshme. Ose kur lëshon lafi në fundit parin, atër veç ke përfunduar. Prandaj Kosova ka një tradit të bisedimeve, fatkeqësisht që fillon Rambuji është shumë e theksuar se bashkimi i komunave serbe është propozim
Të gjithë diplomatë ndërkombëtare thonë që është propozim kryeput pa nevojë i delegacionit Kosovës, në emër të asaj se do të na njeh Serbia. Serbia nuk e ka problemin me njoftë Kosovën, një. E dyta, të kjo njohërja që nuk duhet të vëm edhe aqë peshën të. Në qoftë se ne i kryjmë detyrat e shtëpisë brenda territoreve shqiptare, ne kemi mundësi, edhe kemi treg mjaftueshëm, edhe kemi shqiptarë që kanë kapital mjaft, dhe duhet kuptuar një, që lidhët me investimet e huaja. Investimet e huaja janë, nuk në mbajnë gjallë, se konsiderohet Ballkanin përgjithësi, në Serbi kanë investu ma shumë. A mendoni se Serbia ka dalë më fuqishme nga kjo marrëveshje dhe përfitimet e saj do të jenë më të mëdha? Po, Serbia është kalyp dhe më shumë. Unë njëf gjuën serbe, për cilë jesë zakonisht shumë se qëfar ndodhë në Beograd. Qoftë nga analizat unë, kurse Vučići luën rolin e një njeriu i cili për i bënë bashkësia ndërkombëtare presion, se ka arrit pak. Serbia ka arrit e ka kaluar ajo që ka quhet, ne jemi ta atisari plus. Dhe do t'jetë rrezik i Kosovës. Prandaj qeveria Kosovës për mendimin tim, Kosova me këtë marrëveshje, apo çfarë do të fitojë? Qeveria Kosovës dhe Shqipëria, po sinqerisht, se pe harrojmë, Shqipëria është anëtare e NATO-s, është në gjithë këtë kohë ne shumë pasive. Kryeministri Rama tha se i kemi të njëjtin qëllim por rrugë të ndryshme. Kjo është e rrezikshme për ne. Shqipëria është pjesë e NATO-s. Mund të luajë një rol jashtëzakonisht të madh për interesin e Kosovës. Kosovën e shpeton nga Republika Serbska, ose të themi Shqip Republika Serbe në Kosovë, si po donë Vučići, cili para 4 ditë që ka spiguar jesë zakonisht mirë, para shkumjes në orë, se qka donë. Dhe para të shtu këpunuar. Dhe këtë ma kanë konfirmuar vitet e funit edhe kanalet e ndryshme ndërkombëtare, që në gjitha bisedimet Vučići shkon për ndarje. Prandaj, është më rëndësi që të bëhet presion të faktorin ndërkombëtar që të fillohet një presion mbi Serbinë dhe të bëhet të qartë Serbisë se nuk ka ndarje të Kosovës dhe ajo të futej në një dokument ndërkombëtar me garanci ndërkombëtare sikur që kemi ne marrëveshjen e Atisarit ku Kosovës i ndalohet të bashkohet me Shqipërinë. Mirë po kjo nëse i shef debatet, qoftë televizive, qoftë deklaratat nuk përmenet fare. Dhe mjaftohet ma atë se ti japim Serbisë diçka, dhe integrojmë serbet në strukturat e Kosovës, që këtu ka dallim, serbet brenda Kosovë kanë një tjetër qasje ndaj shtetit Kosovës, kurse strukturat që janë veri, janë struktura thjesht kriminale, paramilitare, ku veprojnë edhe Rust, edhe Wagneri, edhe të tjerë, dhe që kanë vetëmin qëllim të destabilizojnë Kosovën të mos stabilizohet si shtetë, dhe automatikisht destabilizimi, qofti veriu, qofti Kosovës, do të thotë destabilizimi i Shqiptarëve në Balkanë. Mi po, sa me ndoni që do tjetë dëmshme pika shtate marveshjas, ku ju japë fuqia dhe kishave serbe? Edhe me kisha serbe, nga dokumenti i Atisarit, janë 44 objekte fetare, të cilat ju kanë dhënë statutin eks-territorialitetit. Dhe disa manastire, për shembull, qofti Deçani, qofti Pejst, e kanë dyfishu territorin toksor të tyre. Dhe këto janë kancer, por a do të arrinë këta këto me është pytje madhe me neutralizu po me dy veprime politike që do duhet i bëndë klasa politike shqiptare. Opozit, pozit, Shqipëri, Macedoni. Edhe opozitar, spekri opozitar gjithashtu pe kondërshtan Zotin Kurti krasi me këtë barvishje. Jo, dy partit më të mëdha që janë PDK dhe
LDK-ja ka mendime ndryshme nga strukturat e saj. Ka kryetarët janë të qëndru në ketë dhe nuk e kanë për çështje parimore. E kanë mu ofru me rrit pazarin se po shpresojnë që do rrëzohet qeveria e Albin Kurti dhe ata do të marrin pushtetin. Kjo është një lojë pist. Është jashtë zakonisht një lojë pist. Por si do të mbrojë kjo? Në qoftë se do t'i flisin menjes të gjithë dhe do të bëjnë një takim. Opozit, pozit, Shqipëri, Shqiptarët Maqedonisë dhe do nxjerrë së regjia për bashkëkombëtare. Dhe e dyta, nga ai takim do delej me reciprocitet. Ne kemi një letër para 3 ditë që kanë çu partitë politike shqiptare në Lugin, por nuk mjafton. Nuk mjafton vetëm ajo letër, ku do të bëj reciprociteti në mes të shqiptarëve në Serbi dhe serbëve në Kosovë. Dhe shqiptarët në Serbi nuk janë vetëm në Preshevë me Dvegjë Bojanovcë. Janë një pjesë edhe në Sandžak dhe mos të harrojmë askush nuk e di numrin, ka pas një statistikë para vitesh që ka pas dikun 50.000 shqiptarë vetëm në Beograd, që nuk e kanë një shkollë shqip. Prandaj, reciprocitetin, pavarësisht dhe në qoftë se këta do të ishin bashkuar, unë jam shumë i bindur që faktori ndërkombëtar nuk do të thonë të jo. Dhe këtë për thëmë, ma fështirë ka qenë me i bindë faktorë ndërkombëtar para se me fillu lufta, për domosdoshmërinë e luftës në Kosovë, kur të gjithë pledonin se duhet të azerni me bisedime me Miloševiqin, se sa sot. Por, ky unitet fatkeqësisht nuk ekziston, i cili do duhet përfshi edhe media, dhe në klasën ekonomike. Dhe gjitha resorët e jetës. Në të gjitha, thashë se për cilë që ka ndodhë në Serbi. Mi, po zdo Shahen ti... nërmje veti, shahen nërmje veti. Para 2-3 javë shgatje kanë rrev Vučićin në parlament, por të një pik janë të gjithë o njësot. Kosovën nuk e japin. Kurse të ne, gërditet programi televizion me patë, thonë, duhet mi avonë Serbe. Jo, s'duhet mi avonë, se s'kemi kur fara obligimit. Mi avonë as ku, ja zërë. Mirë po, duhet me para realitetin sy, se unë mendoj që në këto dy bisedimet e funit, është kecuar jashtëzakonisht shumë pozicioni i shtetit unitar të Kosovës. Jashtëzakonisht shumë. Okay. Mirë po, a ka shkel Zoti Kurti mbi votën e qytetarëve me këtë marrëveshje, sepse ai ka qenë kundërshtari më i madh sa kur ka qenë opozitar. Dhe po ashtu, a është duke u shkelur mbi gjakun e dëshmorëve të rënë? Zoti Kurti, me këto kauza që i ka forcu shumë ka ardhë pushtet. Kjo është, kësaj përgjithsie nuk mund ikë. Por, këto që ka për i botë sëtë presion Zoti Kurti, këto i ka pas tavolinë. 13, 15 i ka pas aty. Nuk është vetëm Zoti Kurti. Klasa politike në Kosovë i ka dy gabime fatale. E para, premtime pa mbulesë. Fushatë elektorale si rezultat për me ardhë në pushtet. Dhe e dyta, ka pak etikë që zelsve me jau arsytu vendimet që i ka shkel si i ka bo. E treta defekti që ju mundëson, jo vetëm Kurtit, pa dhe të tjerë, mos harrojmë se ka pas qeveri që kanë premtuar 400.000 vendat punë, se liberalizimi i vizave çdo qeveri e ka premtu, është se zelsit e ne janë shumë të mvarur nga këto klasa politike. Ti mund të jesh më i miri kandidat. Dhe ndodhë që njerëzit premtojnë të japin vota ty, deri kur afrohen nga vota, në qoftë se ti nuk e plitëson atë kriterin që janë kriju aty, çdo politikan o dallavergji, korruptum, tenderi, edhe ai vjen përfundim, shpresa është e mirë, po nuk më ia thej karakterin e saj, ka një personalitet vetin, po ja apres se kë, me këto mund bëj dallaver ma lete, e kupto. Pra nda edhe kë mentalitet ju mundëson politikan dhe të na, për ndryshe është shkelje e
premtimeve, ajo që ka unë po shoh është se thash lutje fjalëve. Me shit të njajtin material, me fjalë që do të jetë më buta e më pranueshme me shit para elektoratit, që unë nuk kam hesh dorë, po faktorin ndërkombëtar opozita kë ai, por të njëjtën gjojën të bove në raport me Vucicin. Se dhe nëse janë elizon edhe për atje ko këte. Unë jam një fanatik i etikës në politik, prandaj e shof shumë kritik të që ka zhvillon, për arsye se kur politika është pa etik, atër është më trapazlak. Në më thonë, një loj etike e donë, ndoshta ndikon ajo se unë kam qenë jashtëzakonisht shumë i integruar në shoqërinë gjermane, edhe në parti, edhe në fakultet, edhe në gjitha, kështu që kam një qasje tjetër ndaj politikës, por në raport nëse morim atë kardinalin që me mus do të ketë Zajednic, ose do të ketë Komuna Serbe, dhe tani ndryshimi fjalëve e shohim që aty që parimet jonë shkel, por po lypet një fjalë mushit ma letë. Mirë, po kjo ka ardhur me kauzën që në pushtet që duke ngritur në zërin që nuk do të ketë Zajednic. Zoti i Bërdemaj, pasi që jemi edhe në fund të emisionit për shkak të kohës, unë kisha dashur një mesazh nga ju për të gjithë ata që na shikojnë diasporë në Kosovë dhe gjithandaj. Në qoftë se diaspora do të më dëgjojnë të mua, unë të të bëja një apel serios, për më së më thonë një apel për ma shumë një lutje vlazerore. Të marë parësysh se diasporën e kanë thuj moralisht të gjithë, duke parë vetëm si plash materiale, ose tashmas për një votë, diaspora ka një potencial të madhë dhe do duhej, sidomos në qëtë kohë, në dy drejtimet jenë shumë aktiv. Ta rrisin lobizmin që kemi pas për para në Kosovë, me që në gjitha shtetet, ne jemi 22 vjetë 3 mas luftës Kosovë, ku ka ndryshuar generatat politike, ku një diplomat të zamë në Angli ose në Gjermani, a i ka lexuar për ato ngjarje, por nuk është në rrëdhoj dhe krijuan raporte tjera, pra të lobojnë sa ma shumë kunder ndarjes së Kosovës, që unë thash nuk më intereso emri, se është bytje ndarja Kosovës, dy, që të arrisin, të bashkojnë kapitalin se Kosovën ekonomikisht dhe Shqiprin nuk ka forcë që do të zhvillon në qoftë se nuk bashkohet kapitali shqiptar në krejt botën dhe të investojnë vendin e vetë, se treg ka mjaft, e treta që është shumë e vështirë me u realizu po s'paku të bile gjuën fëmive t'jau shtyjnë edhe për një generata asimilimin. Sa i përket në Kosovë, unë mendoj se edhe atje janë shumë të qetë. Do duhej sot në Prishtina, Tetova, Tirana, Preševa, Medvegja, Bojanov, që duhej të gumzhinin nga protestat dhe nga demonstratat, që faktorin ndërkombëtar ta shef se nuk është një lloj politikani që është pak ma kryedeq, ose një majbut që po thot ajapi, po është një popull i terë që nuk pranon se sakrifica pagë që është bërë për atë vend është shumë e madhe. Dhe do i kisha bërë një lutje vëllazërore që shqiptarët në Preshevë, Medvezhë, në Bujanovc të jenë më aktiv. Nuk mjafton me çu një letër një diplomatit, por duhet protesta, duhet seminare, duhet vizita në delegacionet të tyre në për Evropë, si kur ato që i bënë Amerikë, dhe dëgjohet më shumë zëri i tyre, edhe klasa politike do duhet të bënte atë. Zoti Bërdemaj, unë të falënderoj shumë për kohën, vërtet ishte kënaqësi që ndëgjuam shumë të pastana, të pandëgjuara nga ju. Falënderit. Ju vajtë puna mbarë dhe pa që shëndetin për shëndetje dhe redaksisë. Falënderit shumë, gjithashtu dhe ju e suksese. Miru pafshim. Faleminderit. Pra të dashur shikues, me ne ishte veprimtari i Lëvizjes Popullore të Kosovës, zoti Erriç i Bërdemaj. Do të shihemi prapë, miru pafshim.
Takohemi përsëri bashkë në prezantimin e një tjetër projekti nga Orion Construction. River Residence, era e re e stilit urban. Arkitektura moderne, hapësirat e gjelbra, distanca nga rrugët kryesore dhe statusi i rezidencës janë element që bëjnë diferencën. River Residence ofron ekspozim maksimal, teknologjia avancuar, zonat e gjelbra dhe mjedise rekreative, infrastrukture plot rrugore edhe me ndriçim, mundësi parkimi me 2 kate në tokë, aksesi me njëhershëm në bulevard dhe në ogorin e brendshëm të rezidencës. Ndodhet në një nga zonat kryesore të kryeqytetit, buz bulevardit Migjeni dhe bulevardit Jeanne d'Arc, ka akses të menjëhershëm në unazën e madhe dhe të vogël të qytetit. Kjo zonë ka një potencial të jashtëzakonshëm zhvillimi. River Residence, era e re e stilit urban.